Ne do të regojmë edhe pse Taulian Tusha në gjykimin tim sot ndodhet në pozita shumë herë më lehtësuara, sepse ka sërish komunikime të Zotit Tusha me Klodian Zoton, që janë pjesë e dosjes së korrikut të vitit 2023, që Altin Dumani çuditërisht e bën ka punën dhe i gjeka komunikimet, dhe ndërkohë në momentin që ngrihet akuza mbi Zotin Tusha nga një prokuror tjetër, nuk gjenden këto materiale në dosje dhe në akuzë. Pra, të gjitha këto fakte që ne i disponojmë për shkak se kemi bërë një shqyrtim të thelluar të vendimit të GKO-s korriku të 2023-shit, të vendimit të vendosjes së sekuestrës preventive mbi incineratorin e Tiranës, po në korrik, dhe të vendimit javës kaluar, kemi parë që shumë materiale, fakte dhe prova janë hequr në dosjen e javës shkuar. Dhe nuk arrit kuptoj vetëm kaq. Si mundet që të ketë një qytetar normal që të pretendosh që një afer që në Tiranë ka kushtuar deri tani 60 milion euro, janë paguar, pra dhe nuk ka incinerator, po në total janë 130 milion euro të vjedhura deri tani, si mundet të mbash përgjegjës një drejtor të dalë në pension dhe një vartës të kryetarit Bashkisë Tiranë? Pra, ka njëri që mendon këtu që janë vjedhur 60 milion euro nga Bashkia e Tiranës, vijojnë të vidhen tani që ne po bëjmë këtë emision, paguajmë sot, kemi paguar 80.000 euro si qytet sot për një proces që nuk ndodh, që është incinerimi, që është 29 euro për ton, dhe kryetari bashkisë nuk di gjë. Si ka mundësi që kryetari bashkisë nuk qenë ka informuar një kryetar bashkie që di sa lajke, komente, apo share, bëjmë punojnë se ti në statuset e ti të Facebookut?